Të nderuar shikues, mirë mbrëma. Mirë se vini në emisionin ton të Night në Star Plus. Jemi drejt për së drejti nga kjo studio dhe i ftuar i këtij emisioni është pikërisht kryesuesi i listës së kandidatëve për Partinë Demokratike të Shkodrës, zoti Romeo Gurakuqi. Profesor Gurakuqi, mirë mbrëma dhe mirë se erdhët në studion ton. Mirë mbrëma. Kënaqësi me kanë në studion tuaj. Gjithashtu ju falenderoj sepse ju kemi shkputur prej një aktiviteti të ngjeshur politik, sapo keni ardhur nga takimet shumta me qytetarë shkodran. Prej ditësh ju keni ndjekur një strategji tillë pakën dukshme për në media duke takuar banorë të zonave të ndryshme. Cili është opinioni juaj për problemet që kanë qytetarët shkodran, pasi merrni për herë të parë drejt për drejt në një fushat të tillë elektorale? Po, kemi ndjekur metodën e takimeve derë më derë. E kemi filluar në të gjitha zonat e Shkodrës, edhe të qarkut të Shkodrës, sipas një kalendari kryesisht të përcaktuar, jo spontan, por krejt mirë të menduar. Jemi duke ecur derë më derë, duke takuar publikun tonë, i cili është mjaft interesuar që Shkodra edhe Shqipëria të ketë një lloj ripërtëritjet. Një pjesë të problematikës është ajo që na bashkarisht e njohim mjaft mirë. Një pjesë tjetër është edhe re, sepse kur depërton në brendësi të territorit, shef dhe takon njerëz të ndryshëm, përvoja të ndryshme, jetë të ndryshme, vështirësi nga më të ndryshmet, normalisht që kupton që situata është edhe më vështirë se sa ne kemi menduar. Kështu që përgjithsisht mund të them që takojmë një Shkodër të ndalur në vitin të ngrirë në vitin 2013, e sot jemi në vitin 2017, dhe normalisht kjo të banë me menu. Banë me menu se si është rruga për me ripërtëri situatën në qarkun e Shkodrës, në tanësi, në qytetin e Shkodrës, në mënyrë të veçantë, dhe normalisht kemi arritur një numër përfundimesh, të cilat janë vetëm në stadin fillestar në fakt të konstatimit që do duhet të përpunohen dhe matej nga ekipet specializuar që Shkodrës nuk i mungojnë, por edhe Shqipërisë nuk i mungojnë, si brenda ashtu dhe jashtë. Zoti Gurakuqi, ajo çfarë shihni në këto takime të para është që qytetarët më tepër janë të interesuar për të dhënë problemet e tyre, pra për të kërkuar një zgjidhje për problemet e tyre, apo një njohje me programin e Partisë Demokratike? Për të dyja. Qytetarët janë të interesuar që kjo situatë e mbylljes dhe e mbylljes së perspektivës së rajonit të mos vazhdojë matutje. Domethënë, qytetarët janë të interesuar që Shkodra të zhvillohet në pikpamje ekonomike, që Shkodra të marrë pjesën që i takon, as më shumë, as më pak, por pjesën që i takon në ndamin e buxhetit të shtetit, për zhvillimin urban, për zhvillimin e infrastrukturës, për ripërtritjen e pjesëve të cilat janë dëmtuar nga mungesa mjaft e gjatë investimeve në pjesë të caktuara të qarkut të Shkodrës, të qytetit të Shkodrës në veçanti, të bashkisë në përgjithësi. Dhe kjo është pjesa më e rëndësishme. Qytetarët janë të interesuar që Shkodra të rikap atë moment të rilinjes vërtet, që pat në harkun kohor, le themi, të fundit të viteve 2000, le themi, në periudhën 2005-2013, po sidomos mandati i dytë i Partisë Demokratike ka qenë shumë i suksesshëm në aspektin e investimeve dhe bana Shkodrën edhe një herë një qendër të rëndësishme të, le themi, të turizmit, edhe të turizmit të brendshëm, ashtu edhe turizmit të jashtëm, po ashtu edhe një set të gjerë investimesh që janë bërë në pjesë të ndryshme të qytetit që në një farë mënyrë e rikthyen imazhin. Por normalisht Shkodra nuk është vetëm qendra, Shkodra është një qytet shumë i gjerë, është një prej qyteteve më të shtrira të Shqipërisë. Për rrjedhoj, ai ka nevojë për investime shumë më të gjana. Ka nevojë për me rikthy shpresën, ka nevojë për me u bë një qytet i cili edhe një qendër e rëndësishme ekonomike, si dikur ka qenë ky vend, i lidhur me malin e zi, jo vetëm kështu thjesht përmes rrugëve, por përmes një shkëmbimi tregtar
shumë më të gjerë, shkëmbimit të turizmit, ka nevojë për ripërtritjen e ekonomisë, ka nevojë për krijimin e hapësirës së nevojshme për investime, qoftë të brendshme, qoftë edhe të jashtme, ka nevojë për krijimin e mundësive që brezët e tanë, të bashkëqytetarëve tanë, të cilët prej 27 vitesh kanë emigruar, të mund të kenë hapësirat e nevojshme për të investuar lirisht në vendlinje për të ripërtrirë ekonominë. Megjitha, Shkodra ka nevojë për, le themi, ripërtritjen e jetës intelektuale, ka nevojë për ripërtritjen e, le themi, kualitetit të jetës edhe rikthimin e atij pozicioni parsor që qyteti dhe krahina ka pas gjithmonë në Shqipëni. Jo një pjesë e harrume e Shqipënisë të drejtuar nga Tirana, por një pjesë influencuese, ndikuese edhe përfaqësuese edhe diktuese e rrugës më të orientuar që Shqipënia ka pas edhe që i ka ardhur ndër të tjera edhe nga përfaqësia e këtij qyteti edhe kësaj krahine. Normalisht do të flasim edhe pak më vonë në lidhje me disa projekte të cilët ju i keni përmendur në platformën tuaj si kandidat, por do doja të kthesha tek me tepër tek një lloj tek makropolitika, nëse mund ta quajmë për politikën kombëtare. Ju jeni bashkuar me Partinë Demokratike, të paktën kohët e fundit gjatë periudhës së protestës së saj. Çfarë vlerësoni ju si pikën, mund të quaj pikën më të fortë Partisë Demokratike në programin e saj për këto zgjedhje elektorale? Unë praktikisht kam operuar me shkrime të ndryshme në shtypin shqiptar prej dekadash, posaçërisht në periudhën e fundit kam shkruar edhe në periudhën, le themi, para 2013-s edhe mas 2013-s dhe pak a shumë ka qenë një linjë e cila është edhe juja, Zoti Erzen, edhe shumë bashkëqytetarëve tonë. Jam mundu me përshkruat zanin e bisedave tona të përditshme dhe me artikulu në shtypin e përditshëm. Kështu që kjo është një pjesë e linjës sonë të përbashkët, le themi të formimit tonë të përgjithshëm që bashkërisht ne kemi këtu në këtë polis, për shkak të traditës, për shkak të qenies një qendre shumë të rëndësishme intelektuale të Shqipënisë, të përjardhën edhe të kultivume në periudhën aktuale. E kështu që unë nuk kam bagja tjetër vetë se e kam shkruar dhe çfarë kemi menduar bashkërisht. Kjo është e para. Por keni qenë pozitat e një qytetari, pra pa angazhuar. Okej, domethënë paktën kjo është perceptimi. Linjat e mia dhe kanë korresponduar në mënyrë krejt të qartë me linjat e opozitës. Normalisht duke përgjigjur drejt për drejt pyetjes suaj, unë kam gjetur tek programi i Partisë Demokratike një numër, le themi, pritshmërisë që pret publiku. Mi të gjitha, rritjen e hapësirës së lirisë. Në këndvështrimin tim, hapësira e lirisë ekonomike, hapësira e lirisë politike, kanë qenë të ngushtuara. Kanë qenë ngushtuara të paktën deri në periudhën më të fundit, për shkak të një impostimi, le themi, jo të përshtatshëm me kuadrin teorik dhe praktik të një shteti liberal, të një shteti konstitucional, të një shteti që respekton lirit, edhe me imazhe dhe mirazhe, ma mirë me thanë, të metjeve të së djeshmes, të rikthyme në sistemin, le themi, të organeve të, le themi, që merren me ligjzbatimin. E kështu që në këtë aspekt, le themi, pjesa më e rëndësishme ka të bëjë me ruajtjen e standardeve të lirisë, mbrojtjes të drejtave të njerëzit, mbrojtjes të drejtave të shtresave, le themi, më të marginalizuar të shoqërisë shqiptare, të cilat janë lanë në harres. Shkodra ban pjesë në grupin e vendeve, le themi, të Shqipërisë, të cilat nuk janë trajtuar në mënyrë korrekte, në aspektin e barazisë e investimeve. Çdo qeverisje qendrore ka kujdes momentin kur merret pushteti për të menuar njësoj për qytetarët e vetë
si në Vermosh, ashtu dhe në Konispol. Ju më keni pa shumë mirë duke mbrojtur interesat e bashkësisë sime qytetare edhe regionale, por ju më keni pa njëkohësisht edhe duke bërë të njëjtën gjë edhe për, le të themi, për grupet të caktuara të Shqipërisë, të cilat unë kam konsideruar që janë lanë në harres edhe në pjesë në skajet e tjera të Shqipërisë, dhe ju besoj e keni ndjek çdo gjë e kam bërë publike dhe është butuar në shtyp. Për sa i përket programit të Partisë Demokratike, ka një program të përcaktuar krejt qartë, i cili do synoj para se gjithash kujdesin ndaj shtresave të harruara të shoqërisë. E cilat janë këto shtresa të harruara të shoqërisë? Janë para se gjithash shtresat të cilat janë dëmtuar nga një farë mënyre rënja e biznesit në Shqipëri, mungesa e lirisë ekonomike, monopolizimi i ekonomisë, industrisë, falimentimi i bizneseve. Në qoftë se ju mase nuk e dini, por bëhet fjalë për rreth 192.000 bizneset regjistruar, nga të cilat 90.000 kanë falimentuar, dhe gjysma e pjesës mbetur rezulton që është në një aktivitet, le të themi, gati të pashkruar. Gjë që tregon se mekanizmi ekonomik nuk ka qenë i përshtatshëm. Pra, mekanizmi që është gjetur për të, le të themi, stimuluar ekonominë, në këndvështrimin tim, por edhe të ekonomistëve më të mirë të Shqipërisë, cilët, le të themi, më bjen rasti të citoj në këtë mes, e kanë konsideruar që mekanizmi ka qenë i papërshtatshëm. Dhe ky mekanizëm i papërshtatshëm, ndër të tjera, ka të bëjë vetëm me monopolizimin e ekonomisë, por ka të bëjë edhe me rritjen e TVSH-s, që Partia Demokratike do ta ulë në 15%, por edhe tatimeve, të cilat kanë goditur para së gjithash klasën e mesme. Ne të gjithë jemi goditur nga ky sistem, sepse ne lehtësisht jemi të kontrollueshëm, për shkak se paguajmë taksa rregullisht, taksat tona merren krejt lehtësisht, dhe këto taksa na kanë rënduar gjendjen e të gjithëve. Mirë po, a mund të përparoj një shoqëri demokratike duke goditur klasën e mesme të shoqërisë? Pikërisht ky ka qenë një mekanizëm tjetër shumë i rëndësishëm i reformës që do bëjë Partia Demokratike me marrjen e pushtetit, që do të krijojë një strukturë të re të tatimeve personale, një mundësi më të madhe për biznesin për t'u zhvilluar, siguria jo selektive, por siguria lineare në territor, mbi bizneset, mbi lirinë e biznesit, mbi garancinë e biznesit, besoj që do ta stimuloj ekonominë. Normalisht kjo nuk është një gjë që mund të marrë pak kohë, ajo do marrë shumë kohë, por le të themi krijimi i garancisë së përgjithshme, dhe besoj një pakt i rëndësishëm politik i të gjitha partive politike për të stimuluar ekonominë shqiptare dhe për të ndërmarrë reformat në mënyrën më të përshtatshme për të kryer procesin e integrimit në Europë, do të ndihmojë vendin në pikpamje ekonomike dhe të përgatisë hapësirën e nevojshme për të ecur përpara. Pastaj pjesa tjetër e programit ka të bëjë me shtresat nevojë. Unë kam qenë gjithmonë një përkrahas i interesave të shtresave më të marginalizuara të shoqërisë shqiptare, dhe programi për rritjen e pensioneve në masë 25.000 lekë, domthonë si pensioni minimal, është një masë e cila, domethënë, prek pozitivisht një shtresë shumë të rëndësishme të shoqërisë, e cila ka punuar një jetë të tërë dhe e ka të nevojshme për me egzu këtë pjesë të jetës me minimumin e jetesës. Po ashtu për shtresat e marginalizuara të shoqërisë, të cilat nuk kanë njerëz konsum, Partia Demokratike do të sigurojë fashën prej 300 kW-sh të paguar, subvencionuar nga shteti, për të ndihmuar, le të themi, mbijetesën e shoqërisë. Po ashtu dhe pjesa jetike e furnizimit me ujë do të stimulohet, dhe reformat e tjera kanë të bëjnë me sistemin arsimor dhe shëndetësor, i cili duhet të jetë i pranishëm. Duhet jemi të qartë që është nevojshme që në çdo pjesë të këtij vendi njerëzit kanë nevojë për mbështetje,
janë akumuluar probleme vite mas vitesh, edhe duke qenë një vend i varfër, i pasur prej Zotit, por i varfër për shkak të keq menaxhimeve ekonomike sistematike të ardhur nga një periudhë shumë e gjatë në këtë vend. Vendi ka nevojë për, le të themi, para se gjithash për krijimin e strukturës, e sistemit të ri, i cili do të stimulojë investimet e brendshme edhe investimet e jashtme. Por investimet e jashtme nuk vijnë pa krijuar një kuadër stabil politik, një kuadër stabil të rendit publik edhe të operimit të shtetit të së drejtës, një sistem drejtësie evropian, bazuar në standarde evropiane, i domosdoshëm që t'i jap gjithë garancitë edhe investitorëve për të marrë investimet në hapësirën tonë regionale, por edhe më gjerë në Shqipëri. Kështu që dashje pa dashje, në fund fare, kjo është pjesë e gjithë asaj pritshmërie që njerëzit normal të këtij vendi mendojnë që mund të japet shpresë. Ajo çfarë mund të themi është pikërisht Partia Demokratike synon të tërheqë votuesin e saj duke krijuar përshtypjen se do të kemi një shtet deri diku më liberal. Ndërkohë që ju e përmendët pak më përpara, quhetet mirazhet të skaluarës, por pikërisht tek, pra, nëse nuk ju kam kuptuar gabim, pra për elemente që vijnë, modele që vijnë prej të skaluarës, pikërisht edhe pak minuta më përpara tek 21 vjetori i Partisë Socialiste, kryeministri Rama po thonte që ne dim të bëjmë shtet. Pra ato mendojnë rivalet tuaj politik që pikërisht ky model i shtetit fort është ai që duan shqiptarët. Shteti fort është ai që din me respektu lirinë edhe din me imponu ligjin. Liria dhe ligji janë të pandashme njëra nga tjetra. Domethënë, mbrojtja e lirisë edhe ligji shkojnë pas gjithshmenisht. Edhe kjo është një aksion teorike dhe praktike, të cilën të gjitha vendet rreth e qark nesh kanë ditë me realizu. Përfshi edhe Kosovën. Edhe ne duhet ta implementojmë. Nuk e kam parasysh për Po kjo është slogani gjithnjëse, ne dim të bëjmë shtet prapë. Vetë një forcë politike që ditë të bëjmë shtet. Shteti kërkon përgjegjësi. Dhe shtetin din me e ba ata që njohin ligjin, respektojnë lirinë, i dojnë shqiptarët një lloj, sikurse unë i thash më përpara, që kur ndërmarrin reformat, nuk marrin reforma, le të themi, që përfaqësojnë vetëm një pjesë të Shqipërisë edhe një pjesë të elektoratit që përkon me përzgjedhjen politike, që ka një majorancë të caktuar, por momentin kur bash kryeministër, do të mendosh për çdo cep. Do të mendosh edhe për opozitën. Do të mendosh edhe për popullin opozitar. Le themi praktika, unë nuk mund ta konsideroj të kënaqshëm nivelin e përgjegjësisë të drejtimit shtetëror në momentin kur ende, le themi, perspektivat ose sjelljet të cilat kanë dëmtuar krijimin e një administrate publike të depolitizuar, të paanshme, profesionale, e cila përthith jo militant partish, por bitë matë shkollum të këtij vendi, brenda dhe jashtë, në momentin kur e bën këtë gjë, atëherë din me bashkët. Në momentin kur nuk din me e ba këtë gjë, atëherë, domethënë, vetëm mund të kërkosemi kot, por thelbin e gjës nuk e kemi kuptuar. Pastaj, pjesa tjetër lidhet me respektimin e drejtave të njerëzit, që lidhen para se gjithash me momentin kur kërkon me implementu shtetin e së drejtës. Në mënyrën se si operon në teknikat e hetimit, edhe në teknikat policore, në mënyrën se si e respekton qytetarin, edhe kur
le themi, ai bën shkelje. Këto gjëra janë kryesisht përcaktuara. Dhe se ma ka thënë edhe avokati i popullit, politika penale ka qenë një politikë penale shumë e shpresuar që ka shku përkundrit respektimit të habeas corpus act në gjithë periudhën vijuse. Kjo nuk do thotë se din me bashkëtet. Din me bashkëtet në momentin kur edhe respekton ligjin, edhe respekton të drejtat dhe lirit e njeriut. Okay? Edhe din me ba administratën publike të panshme, edhe kur përthith mendjet më të mira të këtij vendi, pavarësisht bindjeve politike, pavarësisht përjardhjes, pavarësisht le themi oponencës. Ne jemi të dy pedagogë universitetit, edhe unë edhe ju respektojmë maksimalisht të drejtat e studentëve, edhe kur ato kanë vrejtje kashinesh, kur bën pyetje, kur kërkojnë të drejtat e tyre, kur kërkojnë, le themi, kur kërkojnë bëjnë pyetje, interesimit veçanta dhe kanë edhe vrejtje për cilësinë e leksioneve, për shembull. Kështu që kur kjo bëhet në universitet, pse nuk duhet bëhet në çdo qelistë të shtetit. Pastaj pjesa tjetër ka të bëjë me cilësinë e reformave. Një për shembull më të spikatur, sipas këndvështrimit tim, gjithnjë, nuk insistoj, por në paktën pjesa studimore ime ka rezultuar që është e deformuar, reformat administrative ka rezultuar në një deformim në territor dhe në sipërfaqe të të gjitha, le themi, bashkive dhe zonave të cilat kanë qenë të dominuara nga opozita dhe në një farë mënyrë balanca dhe metodologjia përdorur në ndërtimin e skemës së ndarjes administrative nuk ka qenë lineare dhe barazvleshur në të gjithë territorin, gjë që kërkon një rirregullim, sepse kjo është e lidhur me nivelin e investimeve në territor, që duhet të jetë në përpjesim të drejtë, me sipërfaqe, me numrin e popullsisë, edhe me kompensimin e diferencimeve që janë ba në kohën e territorin e Republikës Shqipërisë. Në mënyrë ju thoni që keni të bëjmë më shumë me një hartë elektorale se sa një hartë Kjo është pjesa dytë, por normalisht për të definuar në mënyrë përfundimtare kërkon edhe elaborime të tjera, besoj që nuk është momenti për t'i bërë. Zoti Gura Kuqi, ju vini nga një jetë akademike pa fshirur asgjë sa në respekt me punën tuaj shumë të suksesshme. Cila është diferenca të heqësh kostumin akademiku dhe të veshësh atë të politikanit? Ju më njihni, besoj që më tepër kam dalë si bashkëqytetar. Jam takuar me bashkëqytetarët e mi, më vjen shumë mirë që Partia Demokratike ka qenë një propozim në çdo cep të seksioneve të Partisë Demokratike që më ka propozuar praktikisht në territor, në periudhën para përcaktimeve finale. Megjithatë, unë jam përpjekur të ruaj të njëjtën sjellje, të njëjtin komunikim që kam pasur me bashkëqytetarët e mi, nga të cilët nuk jam ndarë edhe tash 11 vite që jetoj midis Shkodrës dhe Tiranës. E kam marrë çdo javë dhe kam ruajtur të njëjtat lidhje, të njëjtat, le të themi, ndjesi dhe të njëjtat komunikime. Besoj që, le të themi, shkëputja e këtyre javëve nuk do të më pengojë dhe nuk ka penguar në fakt as në këto ditë që të marr atë pjesën e lidhjes me punën time. Kam një projekt në përfundim të sipër, cilin do ta përfundoj besoj nga muaji tetor i këtij viti. Dhe jam duke punuar intensivisht përveç kësaj pune që po bëj për ditë, jam duke punuar intensivisht edhe këto ditë me projektin e përmbledhjes së një pjesë të rëndësishme të historisë Shqipërisë që lidhet me hartën kohore 1939-1946, bazuar në dokumentacion arkivor të pa përpunuar më përpara, i cili do t'i sillet shumë shpejt publikut edhe studentët ndërkohë
pjesa akademike do vijoj. Normalisht do vijoj në mësimdhënien. Brenda kufizave të ligjes do të jem përsëri pjesë e komunikimit me studentët e mi, të cilët prej dekadash ende komunikojnë me mua në mënyrë krejt luajare dhe është pjesa e mbështetjes më të fuqishme që kam pas në gjithë të sipërmarrje dhe gjej rastin të falenderoj gjithë studentët e mi që më kanë përkrahur, edhe se kanë kaluar dekada që nuk i takoj ashtu larg virtualisht ose përmes mesazheve më kanë përkrahur, edhe janë pjesa shumë e rëndësishme e mbështetjes time në këtë sipërmarrje. Po, zoti Gorakuqi, përgjithsisht jemi mësuar me kandidatë të cilët kanë lidhje me strukturat, pra cilat janë raportet tuaja tashmë me strukturat e Partisë Demokratike të Shkodrës? Janë raporte shumë mira, Unë kam pasur edhe më parë raporte me strukturat e Partisë Demokratike, por jo vetëm. Normalisht kam komunikime qytetarë, jemi në një polis në cilën në fakt është qyteti i pluralizmit, edhe pluralizmin në kupton edhe një jetë, me themi, intensive politike, dhe kështu që raportet kanë qenë shumë të mira. Kam gjetur gjithë mbështetjen e strukturave. Struktura që ne në fakt jemi munduar t'i ndërtojmë diku në akademi, unë e kam gjetur në strukturat e Partisë Demokratike në Shkodër. Nuk e egzagjeroj në mënyrë absolute, por realisht kam gjetur intelektual të përkushtuar, cilët e kanë konceptuar, le themi, ndërtimin organizativ edhe aktivitetin politik të pashkputur nga gjithë pjesa tjetër aktivitetet të tyre intelektual të përditshëm. Një frym në fakt e fundit viteve 90 dhe 91 e ripërtrirë në Shkodër. Brenda strukturave të Partisë Demokratike në publikun e gjanë të këtij qyteti, i cili mendon që ky vend duhet ketë pozicionin e tij historik jo vetëm në botën politike shqiptare, por edhe në marrjen e pjesës që i takon në buxhetin e shtetit, në investimet, edhe në ripërtritjen e jetës në standardet e rilinjes mbi rrëfillt urbane. Besoj që kuptoni. Po, në kuptimin që ju e shikoni këtë periudhë një lloj diskriminimi ndaj Shkodrës. Janë disa fakte të cilat janë publikuar dhe nuk dua t'i përmend tash këtu, por domethënë niveli i investimeve ka qenë ulët, domethënë në aspektet e zhvillimit urban. Normalisht Shkodra ka ndryshuar, ka një infrastruktura në një qark caktuar të qytetit ekziston, por problemi është depërtimi në brendësi të territorit. Në brendësi të territorit në çdo cep. Domethënë polisi duhet të funksionojë. Duhet të funksionojë infrastruktura e këtij qyteti, i cili është zgjeruar në përmasa shumë të mëdha, dhe le të themi qendra cilësore edhe periferia cilësore duhet të jenë një të shkrirë në një jetë të re, një jetë të shekullit 21. Dhe Shkodra meriton me pas të gjithë. Po kemi të bëjmë me një prej fushatave të paktën deri tani, sepse ka mbetur edhe 2 javë që të vinë zgjedhjet. Një prej fushatave në pamje të parë me të qeta. Ju ka favorizuar një fushat e tillë, një klimë e tillë? Po, mendoj që ka një përkushtim të partive politike shqiptare për të respektuar standardet e zgjedhjeve të lira të ndershme. Dhe në këtë linjë, roli dhe rëndësia e Partisë Demokratike, të drejtuar nga zoti Basha, është vendimtare. Domethënë çdo shqiptar i djathtë dhe i majt, çdo qytetar shqiptar pa parti është interesuar që ky vend të zhvillojë zgjedhje të lira dhe të ndershme, dhe të ketë një klasë politike të shkëputur totalisht nga pjesa e errët e shoqënisë shqiptare,
Edhe këtu merita Partisë Demokratike dhe e zotit Basha është spikatur, është një shërbim që i ka ba publikut në tanësi edhe politikës djathtas dhe majtas në veçanti. Kështu që në këtë aspekt unë e konsideroj një zhvillim pozitiv. Pavarësisht, le të themi, linjave të ndryshme të konceptimit të së ardhmes, le të themi, të pjesëve të vogla të së ardhmes së Shqipërisë, pjesët themelore që kanë bajnë me ndërtimin e shtetit të së drejtës, një reformë të përshtatshme dhe të garantuar të drejtësisë që do të siguroj implementimin e shtetit të së drejtës. Një kontroll i territorit, një polici e depolitizuar dhe një ministri e brendshme e shkëputur nga policia e shtetit me një kuadër ligjor të përcaktuar ashtu sikurse ka Republika e Kosovës. Një rregullim i sistemit konstitucional të Shqipërisë në mënyrë të tillë që krizat e vazhdueshme të mos përsëriten, një kuadër i ri ligjor mbi partitë politike shqiptare dhe një rregullim i nesërm, sepse koha ka qenë shumë e kufizuar për të bërë një reformë të re të sistemit zgjedhor në Shqipëri, janë disa prej, le të themi, shtyllave themelore të cilat gjitha partitë politike shqiptare duhet t'i ndërmarrin, duhet t'i plotësojnë dhe ndoshta ky hap i parë për shtyllat themelore të rindërtimit të shtetit në liri dhe në ligj, është shfaqur në këtë momentum të jetës politike të vendit. Dhe shpresojmë që zgjedhjet të jenë një fest në kuptimin e një note pozitive për shtatorin, tetorin e ardhshëm, kur rasti i Shqipërisë do merret në rishqyrtim për të hapur realisht negociatat për të bërë një vend dinjitos evropian. Pra me një fjalë, ju mendoni që zgjedhjet e qershorit mund të jenë ndër të parat zgjedhjet të pranuara nga gjitha palët edhe që plotësojnë? Unë shpresoj, unë uroj. Normalisht duhen bërë korrigjime sërish. Nuk kam ndorë në një kështu indicje të momentit, por shoh një pranueshmëri të përgjithshme për të bërë konkurrencë programesh edhe për t'i lanë qytetarit lirin për të votuar. Në gjithë, le të themi, komunikimin tim, kjo ka qenë aja. Qytetari duhet jetë i lirë për të votuar edhe para zgjedhjes për të gjykuar për të ardhmen e tij dhe për programin dinjitos në më të mirin. Në këtë aspekt, ne jemi në Shqipërinë e shekullit 21, jemi në dekadën e dytë. Jemi në dekadën e dytë të shekullit 21 dhe është e nevojshme që partitë politike të mos jenë bastione, le të themi, tradicionale të koalicioneve statike ose grupeve statike sociale të cilat ecin mbi bindjen pararëndëse, të fiksume dhe të palëvizshme. Ne duhet të jemi një vend i cili stimulojmë konkurrencën e lirë dhe koalicionet e gjëra të interesave ekonomike, sociale dhe politike. Vendet e tjera e kanë kryer dikur këtë kohë. Pra, është kaluar nga partitë politike që mbështeteshin në bastione, në parti politike që bazoheshin në koalicionet e gjëra interesash. Koalicionet e gjëra interesash, të cilat ishin të lëvizshëm, për shkak të programeve për cilat ju po flitni. Edhe ndoshta Shqipërisë i ka ardhur ky moment. Normalisht vlerat e lirisë meten themelore dhe shkputja me të ndjeshmen është shumë e rëndësishme. Duke ndërprerë çdo lidhje të, le të themi, të fiksuar tradicionaliste me të ndjeshmen jo të lavdishme të këtij vendi i cili ka vujtur, të këtij populli i cili ka vujtur në llumë. Zoti Gorakuqi, do të bëjmë një ndërprerje të shkurtër publicitare. Të nderuar shikues, do të japim përgjigje edhe një pjesë të mesazheve tuaja që kanë ardhur ndërkohë dhe do rikthehemi pas pak minutash.
Jemi rikthyer sërish në studio pas kësaj ndërprerje publicitare dhe i ftuar i këtij emisioni është profesor Romeo Gurakuqi, kryesuesi i listës Partisë Demokratike për qarkun e Shkodrës. Zoti Gurakuqi, jeni kryesuesi i kësaj liste. Çfarë do të thotë të jesh i pari në listën e kandidatëve të Partisë Demokratike? Është përgjegjësi për të punuar në skuadër, me një skuadër, le të themi, dinjitoze. Është një përgjegjësi për t'i lanë shpresë publikut, është një përgjegjësi për t'i lanë, le të themi, Shkodrës një mundësi që të çojë një përfaqësi sa më të gjanë në Parlamentin shqiptar në mënyrë që realisht vëmendja e Tiranës qendrore të kthehet tek krahina e Shkodrës, tek qarku i Shkodrës, tek investimet, tek ringjallja e jetës, dhe ju besoj e dini fare mirë se Bashkia e Shkodrës, brenda qarkut të Shkodrës, është një bashki ndër më të mëdha në Shqipëri, fillon në Qafpej, përfundon tek Rana e Hellun, dhe ka nevojë për një ndërlidhje shumë më të mirë. Jo vetëm për ndërlidhjen midis brenda qytetit, pra rregullimin e infrastrukturës, që është gjaja kryesore, rregullimin e nyjes hidrologjike që lidh të qytet, me liçenin, lumejt, detin Adriatik, edhe fqinjet tanë të Marit Zi, por edhe në brendësi të territorit. Ka një rrugë kryesore që lidh Shkodrën me Vërmoshin, edhe me pjesën e Plavës dhe të Gucis, por ka një pjesë tjetër të brendshme të territorit Bashkisë Shkodrë, e cila për 6 muaj është pa ndërlidhur dhe ka nevojë për investime. Ajo çfarë ju më pyetët pak më përpara në lidhje me programin tim, në fakt nuk është programi vetëm, është ajo çfarë unë edhe ju i nderuar zën dhe çdo qytetar i këtij vendi mendon, që pa sistemin e brendshëm rrugor, pa rinërtimin dhe pa kompensimin e asaj çfarë nuk është bërë prej dekadash në këtë hapësinë, cilësia e jetës do vazhdojë të jetë jo mirë. Kështu që ajo është pritshmëria. Ajo pritshmëri kërkon investime dhe një përfaqësi sa më e madhe e Shkodrës nga Partia Demokratike në Parlamentin shqiptar do të ndikojë, sipas këndvështrimit tim, pozitivisht që pjesa që i ka munguar Shkodrës në investimet themelore të rikthehet. Të marrë pjesën që i takon në rindërtimin e infrastrukturës së brendshme, edhe të rrugëve kryesore të komunikimit që janë pjesë domosdoshme e zhvillimit e jetës e turizmit. Jemi një qark, një ndarje administrative shumë tërheqëse për turistët, të cilët ne i shohim çdo ditë. Provo të shkosh në Theth, provo të shkosh në Vërmosh, çdo ditë shef me 10 dhe 100 turistë të cilët vinë në territorin e Bashkisë Shkodrës dhe të qarkut të Shkodrës. Mirë, po është nevojshme që infrastruktura rrugore të rregullohet edhe më tej. Siguria të rritet edhe më shumë, e mbi të gjitha duhet të stimulohet biznesi i turizmit në këtë vend. Kështu që projekti është pritshmëria, është ajo çfarë unë, ju dhe çdo, le të themi, banor dhe pjesë e publikut të këtij vendi mendon që ky vend mund zhvillohet. A duhen shumë? Unë mendoj që ky vend për ato investime i ka mundësitë për t'i bërë. Normalisht janë shumë, por me vullnet, me dije, me projektet që pjesa inxhinierike e burime njerëzore inxhinierike në kohë i ka bërë gati dhe janë të arshivuara, ato mund të bëhen në jetë. Janë një numër inxhinierësh që kanë punuar, kanë lënë idealistë. Sot një pjesë e tyre nuk jetojnë. Megjithatë kanë lënë mbrapa një
trashëgimi, sepse kanë dashur Shkodrën, kanë dashur Krahinën, edhe kanë ditë me pa perspektiven e zhvillimit. Dhe nëse ato projekte do të vendosen në jetë me një vullnet, me një përfaqësi serioze, që mendon për popullin edhe për publikun, domethënë cilësia e jetës në këtë vend edhe mund të ndryshojë. Kështu që është shumë e rëndësishme një përfaqësi sa më gjanë, në qoftë se nuk do na përsëri investime zero. Duke qenë se edhe një prej pyetjeve më të shpeshtat që na kanë sjell shikuesit tanë përmes mesazheve është se cili është objektivi ose synimi i Partisë Demokratike për një rezultat pritshëm me 25 qershor. Po, rezultati i pritshëm është marrja e pushtetit nga Partia Demokratike, marrja e majorancës absolute në parlament dhe Republika Re. Republika Re si strukturë institucionale, Republika Re si sistemi i ri ekonomik, si një qasje ndryshme e reformave në aspektin ekonomik dhe parafrimi edhe më i shpejt i Shqipërisë me Bashkimin Evropian. A ka një prognozë të Igor Akuqi për rezultatin e qarkut Shkodrës, rezultatin që ai mendon se mund të jetë? Është e vështirë të parashikoj, nuk domethënë rezultatet do të jenë ato që do të tregojnë, por Shkodra duhet të jetë sa më solide. Ka pas mjaft 4 vite me menu, për me kuptu se çfarë duhet me bë me datën 25 qershor. Në mënyrë që cilësia e jetës në këtë vend të ndryshojë. Edhe vendi mos vazhdoj me një ngrim në vitin 2013. Jemi të ngrim, ta thash, në vitin 2013 për sa i përket investimeve në këtë vend. Çfarë është bërë investime, punime në këtë kohë janë pjesë e mbetjeve të projekteve që janë bana kanë të parashikuar në periudhën pararanse. Në këtë fushat partitë kanë hyrë të gjitha në vete, pra të pa bashkuara në aleanca. Mendoni që kjo mund të jetë më favorshme apo më disfavorshme për partitë e mëdha? Besoj që ai mekanizëm shformues i kodit zgjedhor, i BAM, ENKAS, për me favorizu partitë politike të cilat futeshin në koalicione dhe merrnin pjesën që nuk u takonte, praktikisht, me këtë lloj mënyrët janë konkurrencë lirë. Edhe, domethënë, situacioni është më fair, më i ndershëm, sipas asaj çfarë unë mendoj. Normalisht ky kod zgjedhor duhet ndryshoj, nëse do të vendoset të mahet sistemi proporcional, normalisht ai duhet shoqënohet edhe me të drejtën e elektoratit që jo vetëm të votoj partitë politike për proporcional, por edhe listën e kandidatëve të partive politike në proporcional. Është sistemi i ngjashëm gjerman që krijon mundësi që quhet sistemi listat hapura. Krijon mundësinë që të përzjell kandidatët më të përshtatshëm. Edhe ky sistem duhet bi poshtë, në fakt, ky që ekziston momentalisht. Ose fare mirë duhet kalohet në një sistem mazhoritar. Konsolidimi i definitiv i procesit zgjedhor të zgjedhjeve të lira dhe të ndershme mund të hap rrugën fare mirë që të krijojë kulturën ose të krijojë precedentin e parë edhe për një sistem mazhoritar, gjë që do të ishte edhe shumë më pozitiv për elektoratin. Por edhe sistemi proporcional me listat hapura krijon mundësinë elektoratit për të bërë përzgjedhjet. Në një mënyrë do të sheshonte edhe ato pakënaqësitë shpeshherë që janë për listat e paraqitura nga partitë. Patjetër, imponon edhe përzgjedhje krejt njerëz të menduar. Profesor, duke qenë se jeni i pari i listës, por edhe përgjithsisht Shkodra mbetet pas Tiranës, mbetet një prej atyre shënjestrave ku
kryesisht Partia Socialiste, por edhe po quaj entourazhi mediatik pranë saj sulmojnë. Pikërisht jeni edhe ju si drejtuesi i listës, jeni në presionin mjaft artikujve. A ndini atë presionin e... Jemi të angazhuar në fushat. Po punojmë fushat, jam duke punuar intensivisht. Unë do vazhdoj me kanaj që kam kanë dhe morë para. Jemi duke punuar intensivisht me publikun, derë më derë. Kam shkelur një pjesë të madhe të territorit. Mediat kanë punën e vetë. Rëndësishme që të vazhdojmë punën tonë dhe secili vazhdon në linjën e vetë kryesore që kanë ndjekur. Jeni ndër paktit ndër kandidatët të cilët për deputet të cilët mund ta quaja në mënyrë të figurshme keni shkundur pluhurin e asaj jo tashmë ju e përmendet e cekët pak më parë jo tashmë asaj projekteve që bëjnë institucionet, por pikërisht kontributit ose traditës së projekteve të inxhinierëve më të mirë shkodran. Çfarë ju ka shtyrë? Edhe ajo çfarë më ka bërë përshtypje është që të paktën të mos na vrasin shpresën për të menduar se si mund të zhvillohet një qytet i tillë. Po, unë edhe ju Erzen, domethënë kemi lindur dhe jemi rritur në këtë qytet. Edhe jemi në ato qytetarë cilët kemi mbetur, vazhdojmë të jetojmë me zemrën në Shkodër. Mirë po, ne dim që mira bashkëqytetarë tanë janë larguar. Pak për i tyre janë kthyer, shumica kanë ndërtuar një jetë të re dikun tjetër. Burimet njerëzore janë pjesa më vështirësisht e rekuperueshme në një shoqëni të një vendi. Kështu që unë mendoj që le themi krijimi i shpresës që një brez i ri i bashkëqytetarëve tanë, ai brez që ka lindur shkolluar jashtë, të mund të ketë hapësinën e nevojshme për me u rikthy dhe me i shërby Shkodrës dhe Shqipënisë në institucionet kryesore, në biznesin, në veprat inxhinierike, në sipërmarrjet që ky vend ka nevojë për të zhvilluar. Ato projekte do duhet të realizohen dhe për ato projekte duhen burime njerëzore. Ai ka Shqipëria brenda vendit burimet njerëzore të mjaftueshme. Unë mendoj që çdo vend i cili ka ecur para ka ndjekur politika thelbësore të rikthimit të tronit të ikur në vendin e vet, për të vendosur në eficiencë burimet. Edhe duhet krijohen të gjitha kushtet që forcat më të përparuara intelektuale të mund të kenë hapësinën për më rikthy, mi shërby vendit, mi shërby biznesit, mi shërby projekteve rindërtimore dhe për i lloj edhe ajo që ju pyetët shpresa është thelbësore. Unë shpresën e nënkuptoj Shkodra, qarku i saj një hapësinë e jetueshme, e lirë, e zhvilluar, me rënd publik stabil, me shtet ligjor operativ në gjithë territorin, edhe me, le themi, një hapësinë të lirë ku përthithen investimet e brendshme dhe të jashtme, pa pasur asnjë lloj bezdijet nga forcat ekstra ligjore. Megjithatë, zoti Gorakuqi, ju keni përmendur projekte të tilla të cilat normalisht kërkojnë fonde të mëdha, siç janë për shembull rindërtimi i portit lumor në Shkodër apo për sa takon korridorit Adriatik-Alpe, pra lidhjes së Shkodrës me Gjakovën. Janë projekte të dorëzuara në Tiranë. Projektin për Shkodrën në zonë të lirë, ju i keni përmendur. Megjithatë, a mendoni që tashmë janë projekte që mund t'i quajmë deri diku nostalgjike, të cilat nuk mund të financohen? Pse nuk mund të financohen? Domethënë një krijimi kushteve
për investime, qoftë nga buxheti i shtetit, qoftë nga investitor strategjik, për ndërtimin e hapësirës, le të themi për ndërtimin e korridorit të Lumit Drin, nga Komani, në drejtim të Fierzës. Një projekt i menduar dhe i projektuar nga inxhinierët shkodran, para më shumë se sa 10-15 viteve, nëse nuk gabohen. Mund zgjidh shumë mirë atë ndërlidhje që ka ekzistuar tradicionalisht midis Shkodrës dhe Gjakovës. Krijon mundësinë për shkëmbime tregtare, jo se shkëmbimet tregtare nuk bëhen nga rruga e Kombit, por ka një mundësi tjetër shumë të shkurtër, që Shkodra të lidhet me Republikën e Kosovës dhe me qytetin, le të themi, ku tradicionalisht kanë ekzistuar ndërlidhjet, qoftë familjare, qoftë edhe tregtare midis dy qyteteve. Me gjitha, ajo jep një pjesë të rëndësishme të Alpeve shqiptare. Edhe në lidhë shumë shpejt edhe Shkodrën me zonat e brendshme të Alpeve edhe me gjitha me malsinë e Gjakovës. Dhe kështu që unë konsideroj një arterie të rëndësishme, e cila mund të jetë fare mirë në jetë me investim i cili mund të jetë investim strategjik, por edhe investim i qeverisë shqiptare në kushtet e një progresi dhe një rritje ekonomike stabile që Shqipëria mund të pësojë në të ardhmen për shkak të reformave të. Megjithatë, zoti Gorakuqi, pavarësisht se është një prej arterëve që mund të jepte frymë gjithë veriut shqiptar, por ne e përdorëm si shembull nga që thatë ju, por kemi mjaft, le të themi. Por e ka fjalën ka munguar dhe nga i ka munguar vetë përkrahja e politikanëve të veriut. Nuk e mendoj këtë gjë. Fakti nuk kanë ditur rezervë. Ju duhet dini që bëhet fjalë për investime strategjike, të cilat kërkojnë para. Shqipëria është një vend i varfër. Jo përmenda që struktura ekonomike e këtij vendi nuk ka mundësuar një ripërtritje të shpejtë. Edhe në periudhën tranzitive të 27 viteve të tranzicionit të zgjatur. Normalisht, një vend i cili do të ndërtonte në mënyrë definitive shtetin e së drejtës, një demokraci funksionale, do të kishe ecur shumë më përpara drejt proceseve integruese europiane, edhe këto investime do të ishin zgjidhur në një kohë më përparshme. Shqipëria, në vend që me bë hapa para, në momentet saktura ka bë hapa mrapa. Është ngadalësuar, madje është ngrirë në procesin e përparimit të cilësisë e demokracisë, dhe kjo ka bërë që të jetë një vend i cili është kandidat për Bashkimin Evropian, por ka me aty të kandidati. Ndryshe është me kanë pjesë e Bashkimit Evropian, sikurse një pjesë e vendeve të Ballkanit kanë arrit me hy, e për rrjedhoja do të merrnin pjesën e vetë në investimet strategjike të procesit europianizues të Ballkanit Perëndimor. Kështu që çdo gjë është e lidhur me cilësinë e demokracisë, cilësinë e shtetit të së drejtës, edhe respektimit të standardeve të lirisë dhe eliminimit të mekanizmave që çojnë në përsëritjen e ciklike të krizave politike në këtë vend. Një prej mesazheve të shumta që na kanë ardhur në drejtim të emisionit tonë është pikërisht një perceptim se bashkëpunimi i Partisë Demokratike me Partinë Socialiste mund të vijojë edhe pas zgjedhjeve. A keni edhe ju një perceptim të tillë? Partia Demokratike ka një program krejtësisht përcaktuar dhe që diferencohet në linjat kryesore. Programi i zotit Basha ka këmbgulur dhe është i fokusuar në procesin e lirisë ekonomike, hapësirës ekonomike, mbështetjes së shtresave nevojë, mbështetjes së ekonomisë, biznesit, fermerëve, kështu që ka një diferencë të madhe në aspektin e programit ekonomik. Programi është i fokusuar në atë çfarë unë, ju dhe gjithë qytetarët kemi vuajtur për një periudhë 4 vjeçare, të munguar, të vështruar nga larg sipas mehet, e cila ka nevojë për korrigjim, kështu që bëhet fjalë për një program të ndryshëm politik.
që diferencohet edhe në sistemin e taksimit. Sistemi i taksimit do të jetë një sistem krejt ndryshëm. Kështu që bëhet fjalë për programe të ndryshme politike edhe gjithsesi kjo është një pjesë që nuk më takon mu një kandidat lokal këtu në Shkodër për t'i dhënë përgjigje, le të themi, të saktë sot kësaj pyetje që ju ban. Po të paktën ju mendoni që në një lloj mënyre janë vetë programe që nuk lejojnë një parafrim të tillë ose një aleancë të tillë. Ja, si mendoni ju? Si mendoni ju? Ndryshe. Pikërisht, duke pas parasysh atë që quhet taksimi i ndershëm edhe taksën progresive bashkë me taksën 9%, tatimi 9% normalisht. Mbi të gjitha konceptimi i Republikës së Shtetit. Konceptimi i Republikës së Shtetit. Shteti ligjor, transformimi i Republikës, një Republikë e cila ka në thelb të vet transformimin institucional, transformimin e politika ekonomike të ndjekura, të cilat janë një këndvështrim krejt ndryshëm nga pararëndja. Një prej shikuesve tanë, zoti Gorakuqi, pyet nëse mund të ndërtohet Republika e re e Demokratëve me Metën president. Nuk është një përgjigje që mund të japim. Duke vijuar tek çështja e pas 25 qershorit. Zoti Gorakuqi, ju shpeshherë keni kërkuar një kushtetutë të re, keni tejkaluar, do të thoja deri diku edhe vetë ato çfarë programi i Partisë Demokratike, duke kërkuar një model të ngjashëm me Sloveni. Mendoni se mund të implementohet, pra mund të zbatohet një model i tillë edhe për Shqipërinë? Është i mundshëm. Është i mundshëm. Unë e kam shpjeguar edhe një herë në një studio të tillë që Republika jonë është një republikë parlamentare që prodhon një parlamentarizëm të fragmentarizuar. Kemi një republikë parlamentare me përqendrim të gjitha pushteteve në parlament. Edhe pa kundërbalancues në aspektin e kundërbalancimit të pushtetit të parlamentit, ku është përqendruar çdo gjë. Edhe reforma në sistemin e drejtësisë në fakt, në një vend tjetër perëndimor, në fakt ka gjetur kundërbalancën tek pushtetet e presidentit. Kështu që është domosdoshme riformatimi institucional i Republikës, domethënë një republikë parlamentare, por me pushtete monokratike të presidentit të Republikës, i cili shmang krizat, sikurse ishte edhe kriza fundit. Pra ndërhyn, nuk e lën krizën me pasivitet. Edhe Shqipëria ka kaluar kriza edhe në 2011 të ngjashme, edhe në 2017 ka kaluar krizë të ngjashme, dhe nuk ka pasur një arbitër. Dhe sidomos gjetja një arbitrit, domethënë arbitrit të përshkruar në kushtetutë, kjo është kryesore, është shumë e rëndësishme. Kjo nuk hedh poshtë reformën e sistemit të drejtësisë, por normalisht presidenti i Republikës luan role shumë më të rëndësishme edhe në përfaqësimin e unitetit kombit, edhe unitetit të publikut. Nëse të Gorakuqi shihet, edhe kjo është një perceptim i përgjithshëm i mjaft shikuesve tanë, që ju nuk përmendnin gjatë fushatës tuaj listat e rivalëve, pra nuk etiketoni apo nuk gjeni ndonjë rast të kritikoni listat e rivalëve. Kjo është sepse jeni fokusuar vetëm tek programi i Partisë Demokratike apo? Unë jam fokusuar në punën me publikun. Por nuk më takon mua të merr me listat e partive politike. Unë jam fokusuar ashtu sikurse Partia Demokratike në programin elektoral. Është një program i saktë, cilën në një farë mënyrë unë kam tentuar edhe këtu t'ju parafroj dhe t'ju publikut. Gjithë puna është fokusuar kryesisht në shpjegimin derë me derë publikut mbi reformat që do të merren, do të jenë reforma të rëndësishme ekonomike dhe të mbështetjes, le të themi, shtresave më të marginalizuara të shoqërisë, por edhe në
stimulimin e arsimimit të brezit të ri edhe të studentëve në procesin e punësimit. Programi i Partisë Demokratike parës gjithësh ka synuar edhe do të synoj edhe në stimulimin e studentëve në procesin e fillimit të punësimit. 10.000 studentë më të mirë do të kenë të paguar vitin e parë të stazhit të punës, gjë që është një masë shumë rëndësishme. Studentët kanë nevojë të mbështeten, sidomos në vitin e parë, kur ato hynë në jetën e tyre, edhe mbështetja e studentëve, domethënë të sapo diplomuar në procesin e punësimit, krijon shanset që ato të, le themi, të përshtaten me një fazë të re të jetës së tyre, që është puna edhe konkurenca. Jemi shoqëri e lirë. Patjetër, duke u ndarë në këtë pikë, zoti Basha përmendi një kosto prej rreth 24 milion eurosh që mund të realizohet një plan i tillë. Megjithatë, shikoni të realizueshëm që 10.000 studentë më të mirë të punësohen, pra edhe me ato do hiqen nga fasadat, edhe do të alokohen për, do të themi, pjesën sociale të shërbimit që buxheti i shtetit i çdo vendi, le të themi, çdo vendi normal perëndimor që kujdeset, çdo shteti të mirëqenie sociale kujdeset për shtetësit e vetë, dhe kështu që është pjesë realizueshme sipas këndvështrimit tim. Dua të shtoj në këtë pjesë që gjithë programi ekonomik i Partisë Demokratike është bërë nga ekonomistët dhe financierët më të mirë të partisë së zonjës Merkel. Domethënë nuk është një program i pabazuar, është një program shumë mirë i menduar dhe le themi ekonomistët dhe financierët më të mirë të qeverisjes të partisë kancelares Merkel kanë marrë pjesë edhe do të marrin pjesë në gjithë këtë proces. Ekonomia dhe financat kërkojnë ekspertizë maksimale. Në këtë vend është bërë eksperiment shumë gjatë me financat dhe ekonominë. Kohë nuk ka ma me ba eksperimente. Ju dini që ministrat e financave në çdo vend janë le themi ministrat më të fuqishëm në pikpamje të forcës intelektuale, në pikpamje të përvojës, në pikpamje të staturës, dhe ky vend ka domosdoshëm një ministër financash të rëndësishëm, një figurë të rëndësishme intelektuale, e cila do të japë shpresë vendit. Normalisht, për zgjedhjet që ka bërë Partia Demokratike janë bazuar në një studim shumë të mirë fillt, shumë të rëndësishëm të bërë nga ekspertët që unë i përmenda më sipër. Do doja të vijoj edhe me një prej mesazhet shikuesve tanë respekt edhe të atyre që në ndjekin televizion emisionin. Pikërisht zoti Gorakuqi, pyetja është nëse zoti Gorakuqi, deputeti i ardhshëm i Partisë Demokratike, do të dilte jashtë formacionit për interesat bashkëqytetarëve të tij. Normalisht Partia Demokratike ka pasur bastionin e vet kryesor në Shkodër. Unë dhe ju jemi lindur në këtë qytet. Partia Demokratike ka pas gjithmonë bazamentin kryesor në ëndrrën e disidencës së këtij qytetit. Disidenca e këtij qytetit është e rëndësishme dhe ka luajtur një rol themelor në opozitën që është ba regjimit. Partia Demokratike ka lindur në këtë qytet, ka pasur mbështetjen kryesore, edhe do vazhdojë të ketë mbështetjen kryesore. Interesat e publikut shkodran janë të lidhura para së gjithash me këtë program të Partisë Demokratike që para së gjithash do gjenë mbështetjen në qytetin tonë, edhe në krahinën tonë. Për sa i takon Shkodrës, një pyetje e fundit për këtë emision. Cilat mendoni se janë avantazhet e Partisë Demokratike në këtë fushatë? Avantazhet janë të lidhura me 4 vite të shkume, që janë 4 vite të investimeve zero, domethënë pjesës gati zero, domethënë kryetarja
e bashkisë, zonja Boltana dhe me disa herë e ka bërë publike. Unë nuk e kam këtu me vedi skemen për të shpjeguar pjesëzën e vockël të fondit të derdhur nga qendra në le të themi projektet e zhvillimit. Në fakt varion nga 1% deri 1.4%. Dhe kjo është në total vendi. është një tregues shumë i rëndësishëm. Po nuk është vetëm kjo. Janë edhe një numër le të themi të rëndësishëm investimesh që nuk kanë ardhur, duhet vinin. Duke filluar jo vetëm nga projektet e zhvillimit, po deri tek le të themi monumentet e kulturës dhe çdo gjë tjetër që lidhet me është dashur të kishte pjesën e vet dhe nuk ka ardhur. Kështu që ky është avantazhi, le të themi. Kjo është dritarja ku publiku mund të shohë qartësisht diferencën. Dhe sidomos periudha e ripërtritjes së Shkodrës 2009, 2008, 2013 që e bani Shkodrën përsëri një vend të vizitueshëm lehtësisht nga çdo qytetar shqiptar. Vjen me shumë kënaqësi në Shkodër, edhe sot e kësaj dite që nuk është investuar në këtë periudhë. Normalisht ajo është një kontrast që shihet edhe që dialogon ashtu heshtuesi me publikun e këtij vendi. Është një avantazh shumë i rëndësishëm dhe ne do përpiqemi të bëjmë maksimumin për ta ndihmuar bashkësinë tonë për të marrë, le të themi, përsëri atë gjallërim dhe për të plotësuar projektet e pakryeme në periudhët pararëndëse. Zoti Gurakuqi, ju falenderoj që ishit në studion tonë. Ju falenderoj edhe juve. Ju falenderoj edhe ju të nderuar shikues, ju falenderoj edhe për mesazhet e dërguara. I kërkoj ndjesë atyre të cilëve mesazhet nuk kemi lexuar, por që kanë marrë përgjigje besoj gjatë emisionit. Ju rikujtoj që ky emision ritransmetohet nesër në orën 13, po ashtu mund ta ndiqni edhe në faqen tonë të internetit. Bashkë natën e mirë.